Pavarësisht se të mërkurën do të mba takimi konsultativ me partit politike për caktimin e vazhdimit e seancës konstituive të kuvendit, kryesusi seancës Ademi Kulovci tashme ka marrë vendim që njëta të vazhdoj të enjten prej orës 10. Mikulovci ka thënë se nuk ka nevoj të konsultuat me asnjë parti politike për caktimin e seancës, pasi kjo është përgjithsi vetëm e ti në bazë të regulores se kuvendit. Ndërkohë ka reaguar koalicioni PAN, të cilet shprejnë shqetësim për si që quaj vendim arbitrar të kryesusit të seancës konstituive për vazhdimin e kësaj seance në ditën e ajte. Koalicioni PDK AK Nisma dhe i partnerve të tjerë, qëndrimin për vazhdimin e seancës konstituive do të bëjnë publik pas takimit konsultativ të së mërkurës. Partit opozitare Vetëvendosja dhe LDK kërkuan prej Partisë Demokratike që të na caktonin ata neve se këtë do të vënim kryekuvendar, edhe pse kjo është një drejtë jonë e kushtetuese, si përgjigje ndaj kësaj kërkese për të mos i bllokuar formimin e institucioneve, ju e dini, kryetari i partisë zoti Veseli ofroi një ofertë dhe tha, dakord, unë po tërhiqem, hajde të ndërtojmë institucionet, e vëmë një kandidat tjetër për kryetar kuvendi, po ju keni, ju të zavëtoni qeverinë e Republikës së Kosovës dhe të shkojmë tutje. Kjo vlen deri të mërkurën, nuk kanë dhënë ende ndonjë përgjigje të saktë vetëvendosja dhe lidhe demokratike dhe ne jemi në pritje. Por vetëvendosje dhe koalicioni LDK AKR Alternativa nuk do të marrin pjesë në takimin e së mërkurës. Kandidati për kryeministër nga koalicioni LAA Avdulla Hoti thotë se do të marrin pjesë në seancën e sajtës, por nuk do të votojnë Kadri Veselin për kryetar të kuvendit. Ne jemi edhe ashtu duke pa nevojshëm një takim të tillë, sepse një takim tillë konsultative kemi pas të premten. Pozicioni jonë si koalicion, jo vetëm si LDK, po si koalicion, është i qartë dhe i ditur për gjithë, që ne nuk e votojmë kryetarin e PDK-s për kryetar të kuvendit të Kosovës. Çdo kandidat tjetër që del nga koalicioni PAN për kryetar të kuvendit do ta shqyrtojmë, sepse nuk e dim në cili është ai. Ne jemi të interesuar që të konstituohet sa më parë kuvendi. Pavarësisht këtij qendrimi, nën kryetari PDK-s Recep Hoti është i bindur se të ajten Kadri Veseli do të zgjidhet kryetari kuvendit. Të ajten ne presim zgjedhjen e kryetarit të kuvendit dhe ai do të jetë zoti Kadri Veseli. Janë numrat dhe të ajten zgjidhet, por ju mund thoni çfarë do të ndodhë nëse vetëvendosja dhe LDK-ja vinë dhe e pranojnë ofertën e zotit Veseli, atëherë të ajten shkojmë të njëjtën ditë e votojmë edhe qeverinë edhe kuvendin edhe qeverinë. Ndërkaq kandidati për kryeminister nga koalicioni LDK AKR Alternativa Avdulla Hoti thotë se fajin për zvarritjen e krijimit të institucioneve e ka koalicioni PAN pasi nuk i ka numrat për formimin e institucioneve. Koalicioni PAN nuk është në gjendje që të vej kushte, duke qenë se nuk e ka shumicë në kuvend, nuk ka nevojë të vej kushte. Po të kishte shumicën, do duhet të zgjedhte kryetarin e kuvendit, pa votat e partive të tjera, do duhet të zgjedhte tani me qeveri dhe do duhet qeveria të merrte detyrën deri me tani. Ata që duhet bëhe ky koalicion është që të deklarohet që nuk e ka shumicën në kuvend. Mbetet të shihet se cili do të jetë epilogu i takimit të së mërkurës, i cili do të ndikoj edhe në rrjedhën e vazhdimit të seancës të caktuar për ditën e ajte.